atje për sa i përket dhe taksave të ish presidentit Donald Trump, me sa duket ka vëshësi për zotin Trump që të rikandidoj përsëri për postin e presidentit, por kemi këto momente dhe kolegun Drenika. Denion, të përshëndes, çfarë mund themi në lidhje me këtë lajm të fundit, por dua ndalemi pak edhe te situata e stuhive. Tunja Teta Arber, Komiteti i Mënyrave dhe Mjeteve të Dhomës Përfaqësuese publikoi taksat e fshehura, siç quhen, të ish presidentit Donald Trump. Periudha e hetimit përfshiu vitet 2015-2020. Zoti Trump përpara se të merrte presidentë kishte paraqitur deklarata tatimore sipas të cilave ai kishte humbur rreth 105 milion dollar në vitin 2015 dhe 73 milion në vitin 2016. Komiteti vendosi ta bënte këtë publikim që javën e kaluar, mirë po për shkak të karakterit informacioneve sekrete si që janë security social number, pra numrat e punës, a i e shtyu këtë për sot. Në fakt, ka qenë një betejë që shkoi deri në gjykatën e lartë. Zoti Trump ka qenë me mira faqe dokumentash dhe taksash, deklarata shtatimore u publikuan nga komiteti të Zotit Trump, gjithmonë me pretendimin e tij se ai ka pasur humbje të mëdha për deri sa nuk arriti të bënte hetimin e taksave, bëhet fjalë për taksat federale. Ndërkohë, Denion, përsa i përket edhe diskutimeve, zoti Trump është i vendosur që të rikandidoj përsëri për shtëpinë e bardh, apo këto pengesa ndoshta e bëjnë të vështirë? Ish presidenti Trump e ka shprehur dëshirën që të kandidoj. Këto pengesa mund të jenë rrethanore nëse ai do të arritë të marrë votbesimin e Partisë Republikane. Ndërkaq që governatori i Floridës Ron DeSantis është një kandidat i fortë, ndose ka pikpyetje në sjelljen e marrëdhënieve tim me zotin Trump, të paktën siç ka thënë vetë ish presidenti Trump, që ai do të ketë probleme me mua, pra do të ka pasur një lloj, më thonë, zakërcënimi. Mirë po jo kaq e mirë është edhe gjendja në anën e demokratëve. Nëse zoti Biden, pra presidenti Joe Biden, nuk kandidon, janë të paktën 11 kandidatura të tjera të mundshme për ta bërë vendin në një kandidaturë të mundshme të tyre. Kjo është era e parë që demokratët të përballen me një paqartësi të tillë kundrejt një presidenti në detyrë për mandatin e dytë. Në kohë, Denion, shkurtimisht ndalemi pak edhe të situata me stuhit në verilindje të SBA-ve. Si kemi situatën tani, është përmirësuar apo jo? Shikoj pasteje një qiell të kaltër, të pastër. Në fakt u bë që dje që moti është përmirësuar shumë, sot mund të themi që është vërtet një ditë pranvere. Rajoni Buffalo's, pra në New York, shteti i New Yorkut, që është në kufirin me Kanadën, liqenet e mëdha është ende problematik. Temperaturat e ujta vazhdojnë, por sidoqoftë është me më shumë përmirësim se çka qenë veçanërisht javën e kaluar. Mirë po, një problematik tjetër në Buffalo ka qenë grabitja. Shumë pronar kanë dalë dhe mbrojnë me forcë bizneset e tyre nga grabicit. Kjo ka qenë një problematik e shtuar në këto ditë. Mirë, Denion, falenderoj për gjithë detajet që përcollën në studio. Besoj do kemi mundësi të shikojmë përsëri në vitin që vjen, i cili është vetëm pak ditë më parë, dhe të uroj dhe ty gëzuar edhe festat e fundvitit. Faleminderit. Gëzuar dhe mbarësi. Dhurat e shikues, ishte gjithçka që kishim përgatitur për pjesën e parë të Studio Live. Tani do shkojmë në reklama, do të jetë emisioni radhës dhe bashkë do të takohemi përsëri në orën 19:00. Shikim të kryeshëm.